Kryeministri i vendit ishte sot në Laprak, nga ku tha se Shqipëria mund të bëhet. Sipas tij, kilometrat në makinën e tij janë më të shumta se të kryeministrave të tjerë për shkak të udhëtimeve në të gjithë Shqipërinë. Kryeministri Edi Rama gjatë takimit elektoral në Laprak tha se Shqipëria mund të bëhet dhe për ta mbështetur këtë u kthye nga emigracioni. Sipas tij, po të shikosh kilometrat në makinën e tij janë më të shumta se të kryeministrave të tjerë për shkak të udhëtimeve në të gjithë Shqipërinë. Kam ardhur këtu dhe kam hyrë në këtë rrugë pikërisht sepse nuk doja më që fatin tim, të familjes time, të vendit tim t'ua delegoj atyre. Dhe unë jam këtu sot përsëri për t'ju thënë shqiptarëve mos ndaloni. Mos ktheni rrugën. Mos u lodhni dhe mos u dorëzoni, sepse ngjitja mëtej drejt majës, ku ne duhet mbrim, është e vështirë. Sa më lartë ngjitesh, aq më shumë tundimi për të ndalur, tundimi për të përpushim, tundimi për të kthyer pas, tundimi për të gjetur një rrugë tjetër, bëhet më i fortë. Por kjo botë është e atyre që nuk ndalen. Kjo botë është atyre që nuk pushojnë. Kjo botë është atyre që kokëforësisht vazhdojnë të ngjiten. Kjo botë është atyre që dhe kur rrëzohen ringrihen dhe vazhdojnë të ngjiten. Ne, unë, Erjoni, ju të gjithë e duam pushtetin për Shqipërinë. Ata e duan Shqipërinë për pushtetin.